Pas çlirimit të Kosovës, në vitin 1999, u hap atje shkolla e policisë. Në këtë kohë, filloi gjenerata e parë që përbëhej nga 176 pjesëtar, kandidat për pjesëtar të shërbimit policor. Një shërbim I ndërtuar në themelet e një policie profesionale që do të garantonte sigurinë e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Në hapat e parë, kur Kosova ishte e lirë, ishte e vështirë të kuptoje e të vlerësoje se sa e rëndësishme ishte puna e policisë së Kosovës në zhvillimin dhe forcimin e hapave të parë të demokracisë në vend. Shumë prej këtyre pjesëtarëve të policisë kishin qenë më parë pjesëtarë të UÇK-së që donin të bëheshin pararoj e shtetit të ri të Kosovës. Të tjerët erdhën e hynë në policinë e Kosovës me vullnetin e sakrificën e madhe për të shërbyer vendit në mënyrë të drejtë dhe njerëzore. Është autorja Mihane Hoxha, e cila ka bërë bashkë 21 dëshmor në përvjetorin e 21 të policisë së shtetit të Kosovës. Yjen mbi Dafina është monografi e cila ju dedikohet 21 zyrtarëve policor të rënë në krye të detyrës. Me qenë se unë jam një dashamirëse e madhe e uniformës së policisë së Kosovës, kam realizuar me dhjetra, nëse mund t'ju referohem kështu, aktivitete edukativo-kulturore me policinë e Kosovës. Ishte januari I vitit të kaluar, kur unë po mendoja se çka do të bënim për përvjetorin e 21 të themelimit të policisë së Kosovës. Pikrisht në atë kohë, polici sa më thaçi ra në krye të detyrës dhe ishin pra 21 zyrtar policor që lidheshin në mënyrë simbolike po e them me 21 vjetorin e themelimit të policisë së Kosovës. Atëherë nga këtu më lindi si ide. Dhe këtë ide e hartova dhe ja dërgova drejtorit të përgjithshëm të policisë së Kosovës, I cili e mirë priti, pra zoti Rashid Çale, e mirë priti si iniciativ, me njëherë mori kontaktet me drejtorit rajonale të policisë së Kosovës, pra në nivel të Kosovës, të cilët I autorizoi për të më ndihmuar në këtë rrugëtim. Për fat të mirë, gjeta mbështetje shumë të madhe edhe nga vetë familjarët e këtyre zyrtarëve policisë, të cilët me një dashamirësi të madhe me ofrua në materiale të cilat ju kërkova, pra materiale rreth jetës e këtyre zyrtarve, duke filluar nga shkollimi, më pas puna që ata kanë bërë, sepse mund të them që në mesin e këtyre 21 zyrtarve policor, ka prej atyre të cilët kanë shërbyer gjatë kohës së luftës së fundit në Kosovë, pra kanë qenë pjesë e ushtrisë shërbimtare të Kosovës, më pas kanë kaluar në trupa të mbrojtjes të Kosovës, pra TMK është menjëherë është themeluar menjëherë pas përfundimit të luftës së fundit në Kosovë dhe sikur që e kanë patur një mision të tyre që të mos I ndohen uniformës dhe kanë kaluar duke shërbyer në uniformën e policisë së Kosovës. Që në fillim të themelimit, policia e Kosovës është thirrur si SHPK. Duket një punë hulumtuese, cila ka qenë sfida më e madhe gjatë gjithë procesit të punës. Nuk mund të them që ka patur pengesa ose barriera gjatë këtij rrugëtimit, mirë po mund të them me plot kuptimin e fjalës që kur e kam filluar si iniciativë, e kam menduar që po bëj një punë të dobishme, për të respektuar, nderuar spari veprën e këtyre zyrtarëve policorë të cilët kanë rënë në krye të detyrës duke I siguruar një siguri sa më të madhe qytetarëve të vendit dhe më pas për të nderuar dhe respektuar edhe familjarët e këtyre zyrtarëve për të treguar se nuk I kemi harruar me të dashurit e tyre. Dhe nëse mund të klasifikohet si sfit, mund t'ju referohesha ndjesis që kam përjetuar, pra kanë qenë emocione shumë të forta, sepse nga njerit jam di, si kurse edhe unë po e përjetoj dhimbje në këtyre familjeve, sepse është një dhimbje e madhe, dhimbje që nuk kalohet letë, dhe besoj që nëse mund t'ja klasifikonim si sfit, ndoshta kjo ka qenë, sepse edhe unë u lidha emocionalisht me këto familje. Në mesin e 21 heronjve, sepse janë të tillë, është vetëm një zonjë? Po, në mesin e këtyre 21 zyrtarve e kemi femrën e vetëm e police,
është sabahat e tonaj, e cila tani më ka 18 vite nga rënja e saj. Dhe ndërkohë, pjesë e gjithë kësaj kolane është dhe një zotëri nga Serbia? Një... Në fakt, po, është edhe një zyrtar i komunitetit Pakic, si që themi në Kosovë, është i komunitetit Serb, që cili ka dhënë jetën në uniformën e policisë së Kosovës. Okay. Por nëse mund veçoja si ngjarje, sepse në mesin e këtyre 21 zyrtarëve, mënyra se si kanë ra në detyrë, janë për shembull atentate që janë bërë, disa kanë vdekur në uniformë në komunikacion, disa kur është lajmëruar dhunë në familje, dhe kur kanë shkuar në ato familje për shembull, kanë hasur në kushtimisht po e them në rezistencë nga familjari nga e cila është lajmëruar për dhunën. Ka dhe raste të tjera të cilat nga njëherë të themi si janë edhe vrasje enigmatike. Kam bindjen që botimi është pritur shumë mirë, në, jo vetëm në komunitetin e policisë, por dhe më gjërë. Çfar feedbacku ke marrë ti tani që botimi është në duart e lexuesve të gjithë atyre dashamirësve? Si iniciativë është përshëndetur nga të gjithë, pa dallim me institucioneve, qytetarëve. Edhe më e rëndësishme është që ka marrur urata të pafundme nga vetë familjarët e këtyre zyrtarëve, madje ka pasur familje të cilat kanë thënë që je e para dhe vetëm deri më tani që ke treguar një kujdes të tillë. Pri ashto institucionet e cilat veç e kanë edhe për detyrë që të kujdesen në një aspekt apo tjetër. Kjo më ka gëzu shumë, se të këfundja e kam bërë pikrish për zyrtarët dhe familjarët e tyre në ratë të parë, që duke vendosër biografi të tyre, fotografit, që të mos harrojmë të përmendim që ka fotografi të cilat janë publikuar për herë të parë, dhe bëzën me iniciativen, me nëse mund të them me pajtimin e vetë familjarëve të cilët mi kanë dërguar fotografit. Dhe kur jemi të fotografit, dua të ndaj dhe një detaj, kur po bisedoja me familjarët e zyrtarit Malsor Dashi, i cili ka humbër jetën pra në uniformën e policisë së Kosovës, babai i tij, zoti Shemseddin, më dërgon mesin e disa fotografive nga jeta e tij duke shërbyer në institucionin, pra në policinë e Kosovës, më dërgën dhe një foto private nga fejesa e ti. Edhe thot të lutem, a mundesh me publiku edhe këtë në libër dhe në ekspozit? Dhe më po pa tjetër, ishte pra fotografi nga ceremonia fejesës e ti. Ishte zbashku edhe me motrat e ti, sepse Malcër Dashi është do më thot gjalli vetëm i familjes, dhe i thëm, pa të herit, a kemi miratimin edhe të fejuarës e ti që ta publikojmë këtë fotografi? Sot, po pa tjetër, zet, e fejuarë e ti është shumë krenare në ratë parë me Malsorin, dhe më pas është shumë e lumtur kur merën iniciativat të tila të cilat pasqyrojnë vlerat e gjithë këtyre zyrtarëve, e sidomos edhe të Malsorit. Sa bukur. Kjo është një knatësi në vete pastaj, e cila të motivon që të punojmë sa më shumë, sepse këto familje ka nevojë për mbështetje morale, sidomos kjo është mbi të gjitha, sepse edhe ata nga njëherë ndihen si kur janë lënë anash, ndihen për faktin që ata kanë qenë në shërbimin e gjithë qytetarëve, pa dallime. Ka familje prej këtyre zyrtarëve që ka nevojë edhe për dorën e shtetit, po ka dhe të atilë që gjendjen ekonomike dhe gjitha i kanë gjitha në rregull, mirë po ju mungon edhe kjo mbështetja morale. Dhe shumë bukur që e ke si edhe në Tiranë të gjithë historitë e tyre dhe fotot, ekspozitën me foto. Ishte zgjidhja juaj? Po, është edhe këtu iniciative ime që ta sjellin në Tiranë. Ka shumë arsye për të sjellur, sepse njëra ndër arsyet është ndoshta edhe kryesorja që edhe në Shqipëri ka shumë zyrtar policor të cilët kanë rënë në uniformën e tyre. Kjo ndoshta do të shërbente që edhe këtu ju bëjmë nder edhe atyre zyrtarëve, dhe është shpesë që në një të ardhme të bëjmë një projekt të tillë edhe për zyrtarët e Shqipërisë.
Arsye tjetër, jo më pak e rëndësishme se arsye e parë, është që këta zyrtar kanë qenë të lidhur shpirtërisht me Shqipërinë, si të gjithë ne në Kosovë që e duam Shqipërinë, edhe këta po ashtu. Dhe ka prej zyrtarve, për shembull, kemi rastin e Hajdar Ahmetit, I cili ka qenë I regjistruar në shkollën e policisë këtu në Tiranë, më pas ka qenë edhe instruktori karates në Tiranë, ka madje edhe çmimin e dytë në një kampionat, nëse më referohem kështu. Dhe pra janë këto arsye që e kam pa të domosdoshme që ta sjelli edhe këtu, domethënë për te kufive të Kosovës, sepse nëse nisemi edhe nga misioni I vetë policisë, si I misioni I policisë së Kosovës, ashtu I Shqipërisë dhe kudo në botë, është që policia të zbatoj ligjin, të ruaj dhe të siguroj jetën e qytetarëve dhe të mbroj pronat, të parandaloj dhe zbuloj krimin. Besoj që se cili zyrtar I rënë në uniform e meriton një mbështetje në iniciativa të tila, ndoshta edhe në iniciativa edhe më madhore, që vlerat e tyre dhe heroizmin e tyre nuk është të thënë që vetëm të lartësojmë, po të mos e lëmë në harres. Ke urimet më të mira nga ne dhe faleminderit që e ndave edhe në Tiranë dhe me kamerën tënë. Këta dijem dhe advice që po I shofim në këto fotografi janë dërë janë më të mirë që ka patur Kosova dhe shpresoj shumë që shteti të bëjë më shumë për familjet e tyre dhe gjitha të familjet që akoma nuk I kanë të shëruar zemrën e tyre në mendimet që dorasit ose dorasit e kryerës e këtyre veprave kriminale të vihen para drejtësisë. Dhe këtë më së miri ndoshta do e bënim qoftë nga ne gazetarët, qoftë nga qytetarët e të cilët I thrasin ndërgjegjes dhe denoncojnë çdo gjë që vjen lidhje me këto. Shumë drejt kjo thirrje. Të falenderoj edhe një herë. Ishte kënaqësi për mua, faleminderit për gjithë minutazhin. Faleminderit.